Sot jam para jush për të shprehur falënderimet më të përzemërta, mirënjohjen më të pakufishme për ata qindra mira, burra, gratë, djemë dhe vajza, nga Tirana, por dhe të katër anët e Shqipërisë, nga emigracioni dhe diaspora, që me praninë e tyre në protestën më madhështore, më të fuqishme që Tirana ka njohur në tërë historinë e saj, firmosen aktin e kthesës së madhe të popullit opozitar, inauguruan fillimin e një betaje e cila nuk ndalet më gjerë në përmbysjen e sistemit monist, gjersa shqiptarët të votojnë të lirë një lloj si që e thartë europian, gjersa shqiptarët të mos vidhen në mënyrë të tmerrshme nga një qeveri që s'ka ligj as moral me në krye e diramen, gjersa shqiptarët të mos varfrohen dhe mjerohen nga muaj në muaj, gjersa shqiptarët të mos vazhdojnë të mbeten popull i gomoneve si që ka shtrua Edi Rama. Të dashur qytetarë dhe qytetare, protesta e 12 nëndorit ishte në zenitin e protestave krahasuar me numrin e popullatës e protestave në botë. Ajo dridhi themelet e një monizmi që bazohet në vjedhjen e votës, vjedhjen e fondeve publike, vjedhjen e pasurive publike nga Edi Rama, bazohet në frikën, shantazhin, drogën dhe krimin. Ai ishte mesazhi më i shkëlqyer që qytetarët fisnik të Tiranës dhe mbarë Shqipërisë u dërguan shqiptarëve kudo që janë. Ata u dërguan atyre mesazhin e shpresës, mesazhin e besimit, mesazhin e fitores. Por njëkohësisht, protestuesit u dërguan kancelarive të Europës dhe të botës se krahas një narkoshteti të instaluar në Shqipëri, krahas një monizmi që bazohet në vjedhjen e votës nëpërmjet krimit, drogës dhe mashtrimit, ekziston dhe një popull i tërë, i ngritur në këmbë, për të hedhur në lanë, për të përmbysur këtë regjim. Miqtë e mi, në vitet 90 ne uritëm së bashku me moton vdekje, vdekje komunizmit. Ne e përmbysëm sistemin të bazuar në këtë moto. Sot është koha dhe njëherë të përsërisim nga mëngjesin darkë dhe kudo që jemi, vdekje, vdekje monizmit,
të bazuar kësaj here në drogën, vjedhjen, krimin. Kymonizëm duhet të arkivohet një minutë më parë. Kymonizëm, një lloj simonizmi i parë, po depersonalizon kombin, e ka bërë atë kombin e frikshëm, kombin e gomoneve, e ka bërë atë kombin sikur të jetë pa dhe, e ka bërë atë kombin më të varfër dhe nuk ishte i tillë. Kymonizëm nuk ka të ndalur. Aferat e të mërshme të dirams janë unike në bot, pasi ka vjedhur 420 milion euro me firmën e tij për ndërmarrjen e tij të djegësve dhe mbyll djegësin e Elbasanit me skapin e tij, vërshullet i tërbur për të vjedhë 1 milion metër katror tokë me një sipërmarrje shumë shpejt do njihi me dokumenta falso. 60% të aksionerve janë thjesht Edi Rama Lulzim Brava. Dhe mafioz rreth tyre, ndaj dhe emrat nuk thuhen, nuk shqiptohen, dhe po organizojnë Durrësit dhe Shqipërisë vjedhjen më të tmerrshme që ata i ka njohur në histori. Po ne do i dalim Zot, ne nuk do pranojmë kur, nuk do pajtohemi. Edi Rama është një armik i betur, i parlamentarizmit. Unë u them shqiptarve sot se nuk ka kryeministër në planet, as dhe Idi Amin që rrifte ministrat e kabinetit në mbledhje qeverie, diktator që mund të përdor një fjalor të tillë në parlament kundër opozitës siç përdor Edi Rama, duke po shtruar në këtë vend me fjalorin e tij të madh dhe të vogël, 30 moshuar, opozitar dhe socialist, çdo njeri të qytetëruar. Së fundi, Edi Rama kërkon asgjësim në pluralizmit, kërkon të marrë flamurin e Partisë Demokratike dhe t'ja uvarë në qafë vasalve të ti, me qëllim në vetëm, takmerët si Bir Gjelati që është dhe Nip Gjelati për përmbysjen që kjo parti u bëri etërve të ti. Shqiptarët janë sot më në këmbë se kur. Protesta e 12 nëntorit faktoi se janë më në këmbë se kur. Ju informoj, ju njoftoj se shumë shpejt do të njihni me agjendën e protestave të tjera të fuqishme. Protestat do të jenë dhe do mbeten mjeti kryesor krahas primareve në betejën kundër këtij regjimi, kundër këtij njeriu. Dhe njëherë thirrja ime për miq dhe partner, mbështesni shqiptarët në betejën e tyre. Ne do fitojmë. Faleminderit.